perandoria ekonomike botërore është themeluar qysh vetëm se vit pas viti është rritur dhe ka forcuar pozitat e saj. Ndërkohë, ajo zotron të gjitha pushtetet, prerjen e kartmonedhave, tonelatat e arit, politikat kontinentale, ushtrinë e skleverve dhe armët e shfarosjes masive. Emri perandorit ende s'është shpallur. Kohë pas kohë dalin lajmëtarët e tij për ta kujtuar se jetët tona janë në duart e tyre. Dielli perandorak është në zenith, dërsa njerëzimin e kanë mbuluar e zeza. Pa zhurmë me buj i përgatitet ceremonia mortore. Njerëzit konsiderohen më si qenie të gjalla. Ata janë lodra në duart e tyre. Franz Kafka në rëfen për një mesazh perandorak në kohën e tij. Syri i stërvitur i shikon të rënuar atë gjitha muret pengues rreth pallatit mbretëror, sikur të parandjente atë çfarë do ndodhte vitet vijuese. Jashtë vullnetit ton, në këtë përleshje befasuese jemi përfshirë të gjithë, jo si pjesëmarrës, thjesht si viktima. Zbëhet më fjalë për rend apo siguri. Jeta smatet me vite, por me ditë dhe orë. Duhet ta themi, tirania ekonomike ka ngritur dorën kundër krijuesit. Cili do jetë fituesi? Historia mi vjeçare e njerëzimit s'afron asnjë rast të vetëm të shembjes së Zotit nga krijesat e tij. Përkundrazi, për shembull, Caligula personifikon kuptimin modern mbi tiraninë dhe perversitetin në qeverisjen e një vendi. Ishte megalomane sadist i lindur, me perversione seksuale dhe një marrëdhënie të çuditshme me kafshët. Kalin e vetë futi në senat dhe bëri senator, duke dashur të tregoj senatorve romak se për të ata vlenin pak se një kal. Po cili ishte fundi këtij tirani, i cili sundonte me parimin le të murrein, mjafton të ma ken frikën. U vran nga ta afërmit e tij në vitin 41 të erës së re. Albert Camus në vitin 1924 shkroi një dramë me titull Caligula, si një kujtesë për tiraninë e re që po krijohej. Vdekja nobelistit Camus erdhi në mënyrë të çuditshme pas kësaj. Edhe Neronin e kanë bërë përgjegjës për vrasjen e nënës së tij, për ndjekjen e Romës dhe përsekutimin e predikuesve të krishterimit. Mbretërimi tiranik përfundoi në një kaos revoltash dhe komplotesh, të cilat e zhytën Romën përsëri në luftë civile. Shikoni pra fundet e trishta të monarkëve, të gjithë mbyten në pelgjet e gjakut që kanë derdhur. Le të kujtojmë dëshkimin e intelektualëve që guxuan të ngrihen kundër carëve. Në fundin e janarit të vitit 1837, vdiq poeti i madh rus Aleksandr Pushkin, u vran në duel në rrethanat paqarta. Ishte kundërshtar i hapur i regjimit. Edhe Lermontovi psoi të njëjtin fat në moshën 27 vjeçare. Ndoshta sepse guxoi të ngrinte një monument në vargje për Pushkinin, i cili mbeti robin nderit. Edhe Senini të njëjtin fat tragjik pësoi, sapo u vendos diktatura komuniste në Rusi. Ndërkaq le të referohemi edhe vrasësve. Cari vdiqi masakruar familjarisht, Stalini vdiqi helmuar nga njerëzit e afërt. Edhe fëmijët e tij u rrenin. Të gjithë përfunduan të langosur në moçalin ujë qelbur që krijuan gjatë sundimit të tyre. Dekada kanë kaluar, por shembulltyra e krimit është e njëjtë. Robert Malthus mendoi se bëri shpikjen e madhe duke na kujtuar se numri i popullsisë duhet jetë i barabartë me buxhetin botëror dhe duhet bëhet ndalimi i lindjeve, sepse nëse këto dyja nuk janë në ekuilibër, do të shpërthenin luftra, epidemi dhe varfëri ekstreme. Tirania e re ekonomike s'ka nevojë për Malthusin, sepse i vjen në ndihmë teknologjia shfarrosse dhe armët biologjike. Disa vendet e Evropës bëjnë sikur orientohen nga drejtuesit e tyre, ndërsa Ballkani ka sundimtarë që pëlqejnë drejtimin me dorë të hekurt, jo prisa. Nuk di, a vlejnë këta të fundit sa i senatori dikurshëm i perandoris romake. Kleopatra që joshte Mark Antonin si shte vetëmja dhe e fundit. Se dim, ku do ndalojnë së pari mishngrënësit, dhe s'dihet kush do jetë celebrues i orgjive të tyre, Krishti apo Dexhalli. Dua të besoj se presidentin Trump ende në detyrë, s'do munden ta lartësoj në të njëjtën mënyrë si që bën me John Kennedy. E rëndësishme është të kuptojmë se Spartaku gjendet me skleverve, pas edhe i përgjumur, por një ditë do zgjohet. Ajo dorë që ngrihet kundër Zotit është e paracaktuar të pritet. Rojtare e froneve mbretëror, le të jetë liria e popujve. Faleminderit.